shtresh. Nal ta frej, mojë dhe shtu? Mojë dhe shtu? Mojë? A e ka pru krejt? Ku? Ku? Qy regi janë ndje? Ha? A je talent? E tjetë ndora mundesh? A veç toa? A tjetë ndi ku pëmën? Tjetë ngesh? Hajt, hajt, bravo, hajt! Dario? Na, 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 na! Tjetë toa? Po edhe këto për avrej se si qishë mame. Po jashtë të mirë,